Të dashurish, mirë se keni ardhur në Muzik Kur Dëgjoj, një program dedikuar muzikës, kujtimeve dhe dashurisë. Tu ka shumë personazh nga fusha e sportit, nga bota e politikës, apo dhe nga spektakli, që do vinë këtu dhe do të përjetojnë emocione që kur në jetë nuk i kanë imagjinuar, apo jo Nevina? Pa diskutim, ne me zi i presim, vetëm pas pak, shkoj me siglan. Fiksojeni mirë këtë sken. Fiksojeni mirë këtë karike. Fiksojeni mirë këtë emocion, sepse nis muzik kur dëgjoj. Sara, kam besim të këtë. Po, po. Vaj, zeza. Në bëjmë gati për Ronelën. Ronelën faktikisht e njohë që të ndihim 2005-2006, por që kemi filluar shoqëri të ngusht, kemi filluar në pas rikëthimit në Greqia, dhe më dhënë të kute viti 2015-2016. Doja shumë të bëja një surprizë Ronelës, nuk e kam pasur mundësin të ja bëj këto vite, dhe jam shumë e lumtur që të t'ja bëjmë këto surprizë ka ishtë bukur sotë. Tre fjallë energjike, e bukur dhe me një energji super pozitive. Kam përshtypjen që do emocionohet shumë, sepse është tipe emocional zakonisht, dhe do t'a ruaj si një nga kujtimet e saj më të bukura. Jam shumë emocionuar, sepse realisht e dua shumë. Edhe nuk di çfarë të them për shoqërinë tonë, është shumë e shenjtë. Unë me Ronelën njihem gati prej 10 vitesh. Ronelën e kam njohur në një periudhë gjatë të vështirë, pasi mund të them që kishte një largesë nga të gjithë njerëzit që po punonte, po bashkëpunonte në atë kohë. Po merrte, ndoshta mund të them, bryla mbrapa shpine, por në atë megin e vogël gjeti motrën e saj që e ndihmoi gjithkohës me këshillat e saj fëminore. Është një gocë gjithë artë, gjithë muzikë. Do me thënë, nëse unë sot e kam të vështirë të flasë për Ronelën, pasi Ronela fletë gjithmonë për ne, dhe po ngjarjet e jetës sonë i bënë gjithmonë këngë. Unë me Ronelën kam gati 9 vite që njihem. Në gjithë njohja jonë nisi me një bashkëpunim që ishte edhe pjesë Niko Komani. Bëm ca foto për qef, make-up për qef, të dhoma ime pare se kisha një studio ose një biznes të mirë fillt, dhe që asaj dite u me Ronelën nuk kemi shkëputur kur. Një gjë speciale që ka Ronela që është me shumë këmbë në tokë, ka zemrën më të bardhë, për ajo që është shumë e thjeshtë me shoqërinë e vetë njëzë që ka afer. Ronela ka për të emocionuar shumë, madje edhe ne me gjitha të. Besoj se do i pëlqej shumë surpriza, se nuk i ka vajtë më ndjehet që të bëhet këtë që të bëhet. E kam jetuar... A në gjitha, një pak të rejtë dhe në sa të pak të gjyra, e të një minutë. Unë Ronelën e një që në 2010 që jam këthyër nga Greqia, por në 2012 patëm kontaktin tonë të parë. Baj mënd, unë si fashion editor i një reviste mode që i kja ta pyesja qëfar kishe veshur për performansat e saja dhe më vonë u bëra stilisti i saj. Pra e tëra u lidh pak që di që në kokën time. Po bëjmë vlogë, që s'na arrit. Micin tonë do ta përkufizoja të veçantë, të sinqertë, të çmendur dhe të gjatë. Ja, ja.
Tani më është gjithmonë aty që duhet ta marr në telefon, ti tregoj gjën, ta pyes, të marr konfirmimin dhe pastaj të veproj. Është aq e afërt me mua dhe konsideroj familjen time. Vitet e fundit na ka rënë të shoqërohemi shumë. Kemi ustuar edhe kemi krijuar memorie shumë të bukura. Shoqërinë time me Ronelën do e karakterizoja shumë të sinqert, shumë spontane, nuk ka qenë sforcuar, ka ardhur shumë spontanisht. Në këtë botë që jetojmë, e pjesën e showbizit është shumë vështirë të formosh marrëdhënie të sinqerta me njëri tjetrin, edhe është një nga marrëdhëniet shumë të bukura që kam krijuar me një njeri shumë të talentuar, edhe e kam shumë zanë. Unë jam bindur që Ronela do emocionohet sot, sepse do jemi aty një grup njerëz që Ronela ka shumë për zemër. Edhe Ronela si përqen shumë të bëj surpriza, por e urren kur i bëjnë, sepse emocionohet edhe përjeton. Unë me Ronelën kam 13 vite. Pak shkurtimisht bish. Bisha ime i them unë. Hajde shpirt. Pasiklet. Ronela është tip emocional, pavarësisht se nga ekrani duket sikur nuk është, po është njëri shumë i ndjeshëm dhe është shumë sportive dhe ndonjëherë unë them që e më shumë modeste se ç'duhet. Ronela mua më ka rritur, i them gjithmonë që ka qenë një nga njerëzit që mua më mësoi shumë mirë se ç'ishte televizioni dhe e dua shumë dhe ajo e di shumë mirë këtë. Do ndjekësh Sarën mbrapa, të lutem, ku thua ti? Ku do të dalë Sara? Patjetër që Ronela do preket, sepse janë njerëzit që Ronela ka më shumë për zemër, që i ka gjithkohë sa afër dhe që kalon edhe aventurat edhe gjërat e saj më të bukura. Lage. Ronela qëndroi vërtet siç je, qëndro pozitive dhe shoqja ime për jetë. Ronela, të dua dhe për 100 vite të ardhme të jetës. Ronela, të dua shumë. Mos ndrysho kur dhe vazhdo. Jepi forcë vetes, vazhdo të jesh kjo që je sot sepse të duam. Domethënë, gjëra ke bërë për vete, përjetësisht. Ndoshta do doja të rikujtoja të Ronela, që është shumë speciale, sepse ndonjëherë fokusohet t'ja rikujtoj njerëzit edhe haron që ajo vetë është shumë e veçantë, shumë e mirë, shumë e bukur, shumë e talentuar, edhe ardhmja është përpara saj. Ndonjëherë kur e mbysin ose na mbysin vështirësitë, e harojmë këtë gjë që jeta është shumë e bukur, e shkurtër. Edhe momentet tona më të bukura akoma se kemi jetuar. Sotë një kujtu, sotë që di, se e bëj për një.
Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjej. Mirë se erdhe. Jeni bërë shumë të bukur. Faleminderit. E ke ndezur publikun. Mundohemi. Ronela Hajati, artistja multidimensionale shqiptare, e cila na surprizon gjithmonë në më tepër, jo vetëm me këngët në vina, jo vetëm me lukun, po edhe me transgresivitetin e saj që nga vitin në vit nuk një humbje, po vetëm rritje. Tjo gosë si kur por i nosh dita artiste ditës. Artiste e kompletuar, të ludem shumë të ne. Falem ditë shumë. Po të marim e të mira Ronela, se pasaj ti nuk e di se qëfar të preqë. Do ndodhin hapar. Për sa erdhe kjo këtë programit ti? Unë këtu erdha të marrë një copës dashuri. Jo, seriozisht. Unë e ke idenë se sa do ndodhi këtu, se këtë duat di. Unë nuk e kam idenë, kam një përshtypje që do ndodhi ndonjë gjë e bukur, ndonjë surprizë e bukur. Duke qenë se unë jam njëri që oj kap surprizat përpara. Ke nuhatur ndonjë gjë? Jo, nuk kam nuhatur ndonjë gjë dhe po ta nuhas nuk do ta the. Jo, jo. O ne vina. Jo, nuk. Je natyrë që emocionohesh shpejt. Mune to... kam ndjekur pak Ronelën dhe e di që është nga ato vajzat me karakter shumë të fortë dhe e di që lotët nuk kërsi ka shumë qef dhe mundohet ta mbaj veten. Po, mundohem por... shumë ta mbaj veten, po un jam njëri shumë emotiv se që në momentin e parë që un jam marrë me muzikë gjithmonë arti të bën shumë sensibël. Të ndjeshëm, po. Por jam munduar që të kem atë guackën si që kanë të gjithë. Atë mburojën. Të sigurisht. Atë mburojën që mundohemi ta forcojmë sa më shumë duke kaluar kohët, që mos të depërtojnë ndonjëherë edhe emocione negative që mund të hasim gjatë ditës. Ronela, kur folëm para disa ditësh në telefon, që po të informoj që duhet vish tonë në studio, në vina e di ka qenë dark, ora 10 e darkës, dhe më tha, shpresoj shumë të më emocionosh dhe të arrish të më emocionosh. Ma më ma ke thënë. Po, sfide hapur, domethënë. Tani ke sfidë me mua, sum ty. Jo vetëm do të emocionoj, po do të të bëj ty të ndjesh sa përjetime, sa kujtime, sa gjëra të bukura me bazë kryesisht muzikën dhe gjëra të cilat kanë qenë shumë esenciale në jetën tënde, sepse ky është dhe thelbi i këtij programi, që artist të jashtëzakonshëm, jo vetëm nga fusha e sportit, po edhe nga fusha e muzikës, po edhe nga gjithë këto. Po edhe nga atletika. Dëgjo, Ronela, nga 4 muaj kam qenë në Amerikë, dhe 2 muaj këtu, kam një 6 muaj që s'dal ekra, kështu që më falet. Tani më duart të fitje do edhe Ervini me qeri kthye, më t'ia bëj pa çi për çfarë. E di pse u lumturova unë? Unë u lumturova shumë kur tha pikrisht sportin që e lidhi me mua, domethënë. Jo, nuk e kisha për kur. Sportin e vuri një pikë aty. Tani këto si diuni, dini ju që jeni në cik më nga afër. Gjithë fokusi sot është ke Ronela, po Ronela më bëri mbar dhe ky format çu të ndryshoi edhe lukun sot. Ti jam dashur një angjël. Shpresoj që ngjehem mirë. Një angjël është bërë. Tani si pasën e kemi ngritur, edhe kuriozitetin jam e bindur që edhe gjithë publiku që na ndjek mezi po pretë zbuloj se çfarë do të ofrojë ky program. Ne kemi thënë shumë çka, kemi dhënë disa hinte, disa të dhëna se për çfarë do të bëhet fjalë këtu në muzikë kur dëgjoj. Dhe atje ti shikon edhe një koltuk. Koltukun. A do ulesh atë koltukun? Misterios të zbulojmë. Unë them të hiki, po ai koltukun pëlqen. Tani që të morëm ne. Pasi të ulen dhe të ngrihem dhe pastaj ti do të trajtohesh në atë koltuk ku do të përjetosh emocione të forta për këtë, të garantoj, por vetëm pas pak do të shkojmë në publicitet. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të muzikë kur dëgjoj në vina. Ne nëna kanë nisur emocionet e para që tani. Unë nuk di nëse do ta përballoj më mirë Ronela apo ne këtë emocionin që do na dhurosh. Sot si ndihesh Ronela? Po unë nuk e di tani, nga ju ças pres. Po se në pjesën e parë kur mbarove këngën, the që do hiki dhe s'pres asgjë. Thash, marrësh pak veten, të ulëm aty. Okay. Se serbes do të shijosh sa gjëra të bukura mendoj unë, si më thon ti. Po erdhi pra dhe kjo ditë flitet mirë për mua. Fjalë të mira që i meriton ti pa diskutim. Faleminderit. Po themi vetëm fjalë që këtë gjuti për vetëm tonë, një super artiste, një super vajzë, një super zë. Faleminderit shumë. Po e tha ti, unë edhe mund ta besoj. Po e thon publiku. Tani vetëm një pyetje kam. Sa kom ka në jetën tënde që ty të bëjnë të përjetosh emocione të forta ose ndonjë këngë specifike që ty të ka bërë për shembull të motivohesh më tepër, të ka ndryshuar jetën e jetës? Është ndonjë? Po un jam e rritur me muzikë, kështu që më së shumti mua më pëlqen muzika e vjetër, e huaj, sepse
e mbaj mend që nga fëmijëria kur e dëgjonin prindrit e mi edhe të gjithëve ne muzikën që kemi dëgjuar kur kemi qenë të vegjël na ka ngelur. Nga kush, nga Ace of Base apo? Po, all that she wants. Po, era ato vajtë. Vajtë retro fare. Ato kanë qënë këngët kur bënin punët mamat tona, vinin këto këngët. Po, jo, mua më ka pëlqyer shumë pop rocku i vjetër, White Snake, Guns N' Roses, edhe kam shumë kujtime me. Muzikë me pesh. Po. Edhe pastaj e njëjta gjë ndodhe edhe me muzikën shqiptare, muzikën e festivaleve, gjitha këto që un jam rritur duke i dëgjuar. Po, vetëm një strofë të një muzike të vjetër që ti e ke dashur shumë kur ke qenë vogël. Vetëm një shqiptare apo? Po, shqiptare. Shqiptare kur kam qenë vogël. Oh, ka shumë. Dhe kur familja dronin. Na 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 na. Na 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 na. Alberia të gjonej, e përshëndesin se të stodhe të fëtë dhe bashkët Amerikës. E sfidove që pa një surmirë, por jam e bindur që asgjë nuk mund të përgatisë Ronelon për këtë që e pretani. Hajde more, ha! Që nga këtë moment që unë dhe Nevina do fshihemi, ti e lirë të bësh çfarë të duash. Dhe ne jemi të lirë të bëjmë me ty çfarë të duam. Po e morëm me shumë punë. Nevina, t'ja lëmë skenën. Skena është për ty, Ronela. Hajde. Themi shumë vite prapa? Mbylli pak syt. Dhe imagjinoja veten në një sallë të mbushur plot me njerëz dhe shumë, po shumë dashuri. Aty diku ndodhet imazhi i tij, i atij që të mbush shpirtin e të jep forcë për të përballuar sfidat më të mëdha. E dëgjon? Jeni mishë më të gëllë të kohësh, të viteve të gjata. Të një pa, mund t'i hapër sytë dhe shiko. E u rrë e të kohë të parë e shpjetë, që të batë të në stonë 20 vjetarin për të qëtë në vetë. Sepse është një përvjetor i një personi që unë e dua më shumë se gjithë shka më botë edhe mbi gjitha së është babushi im edhe mua më ka cunë, më ka gotë. Jam shumë i lutur dhe kam qëfë që këto orë t'i kaloni me nasi, me kamë, me mërë. Shumë emocion, këtë preqet dhe përshë të bëjë që më të shumë. Ja! Unë! Hej! Po! Ju sot keni sjell njerëzit që unë i kam jo afër zemrës, po i kam brenda në zemër. Edhe zakonisht unë nuk para jam mësuar shumë me surpriza edhe me fjalë kështu shumë të bukura se edhe ata që i kam afër gjithmonë nga që e di që ma do të mirën
gjithmonë më japin edhe kritika dhe këshilla, edhe unë gjithmonë jam e para që reagoj kur kam ndonjë kundërpërgjigje. Dhe ndonjëherë nga që jeta, sado që ne qeshim më shumë e vështirë, kur marr kaq shumë dashuri, nuk di as si të reagoj. Unë si jam shumë e mirë me fjalë dashurie, po këta e din të gjithë që unë hidhem zjarë për këta po tjetë e nevojshme, sepse në momentet më të këqia, kur askush nuk ka qenë afër meje, ma kanë këthy shpinën, për këta nuk kam pas nevojas me ju kërku ndihmë, se e kanë dhënë, i kam pas gjithmonë afër, edhe momentet më të vështira, vetëm me batutat e tyre, me forcën e Angelës, me batutat e Megit edhe Sarës, që unë t'jem në momentet më të këqia, vetëm i marrin telefon edhe harroj çdo gjë qesh, me Sagerin që ka qenë afër jo punëve të mia, po ka qenë në momentet të tmerrshme, unë Sagerin edhe Megin i kam si motrat e mia që nuk i kam. Jam e rritur me këta njerëz. Me Nikon kam pas pikun tim të karrierës, qoftë mos qofti vetmi ai, po shpresoj ta kem edhe gjithmonë. Sara është një njerëz bashkë me Angelën, që janë njerëz në showbiz, është e rrallë të kesh miq në showbiz, është e rrallë që ti ta ka përzesh këtë kufi. Edhe të flasësh me ta gjërat e përditshme që në fund ditës nuk kanë lidhje fare me punën. Edhe ti kesh aty nuk di çfarë them. Keni Sofia, Lucia. Romina. Do vesti ta kos. Hajde. Po si do vi? Momentin e parë ishte Ronela që për shkakun i mbështollin e mos vetë tani në bëm tyre. Bëmë bëm kështu tani. Hajde ta shitë. E të dua. Edhe një gabim me dëmtimin e madhe shkon për Angela Perisseri që na emocionoi të gjithëve me zërin e saj, pa diskutim një falënderim edhe për Alban Male dhe Flori Mumajesi për këngën. Më keni bërë një surprizë shumë të bukur. Keni gjetë edhe këngën fiks. Ke kënga Tori? Do rrim edhe te kënga. Edhe ai që ka bërë këngën Angela, po ta lësh tekstin. Po ne zgjodhëm këtë këngë të Florum Majesit, duke qenë se Zanafilla e Ronelës e artiste, le të themi që ka qenë me 3 Dots. Patjetër. Kështu që kjo ishte një nga perlat e Florum Majesit dhe sigurisht e përshëndesim edhe atë, edhe Alban Malin që e përshtati kaq mirë për temën. Tani, më që jemi këtu ke kënga dhe ke Angela që zgjodhi ta sillte. Pse s'ka që veçon kjo këngë për ty? Po Gjom. Që ta serojmë, ne do shifimi bashkë, për është konteksti i këngës, skena me u pa bashkë, etjera, etjera, po ne do shifimi. Kjo është skena me u pa bashkë, shifesh direkt, gjitha shifë. Unë, si që e tha edhe Angela, në muzikë, nëse jam, kjo që jam sot me gabimet edhe të mirat e mia, duhet të thënë, nuk mundem do të amohoj kurse si, që unë që kur kam qenë adoleshente, gjërat e para të muzikës, të gjithë këtë, e kam marrë nga duke punuar afër Florit. Edhe nuk mundem dot. Sa mirë që mirënjohja ekziston edhe bëhet në forma më të mirë. Ekziston mirënjohja, ekziston respekti, ekziston dashuria, sepse është djali mrekullueshëm, edhe mua më ka dhënë shumë për profesionin që kam. Kështu që unë e falenderoj që i kam nejt afër në një farë mënyre që i kam marrë një keu azuar nga pak. Mua më pëlqen shumë që Ronela edhe këto emocionet më të forta i superon më pas dhe rikthehet buzëqeshja dhe jam e bindur që sikurse te ti. Po çmos më kthehet mua buzëqeshja. Un kam një jam që e marr atë i them do më lyesh sot. Dhe nuk të përgjigj. Hajde një sagiri sa është thjesht puna me mikrofonin atë. Kam ca fejesa tha sot. Sa shumë që është fejes ditë e njëjtë. Po. Kështë që i fejes, shumë klient, nuk visha do të klient. Kjo tjetra, të kjo tjetra, së më mërë të menja, vajtë e kam punë. E përzantem, Megi shë e hoshtë. Megi është shoqja i me ngusht, dhe Megi është në punë, kështu, 8-4, o burë. Zërtare. Po në mërë, dha. Po të poste Megi këtë ja? Ore,
Ne pushimet i kemi prenotu kemi një vit para se migit nuk i japin leje nga puna. Kështu që edhe asaj nuk i japin leje nga puna. Kur e pash se kjo është deri në 8 në punë, ç'a bëhet? Merri për kafe këto kam punë. Po ti ke hallin e punës tyre apo që t'erdhe edhe të bën surprizë? Por un kam hallin e punës atyre patjetër. Se surprizën e kanë gjitha për ty, lënë të gjitha këto na e vërtetuan edhe sot, po të dashurushme i them unë. Kënu hatë më shumë, kush të dha më shumë shenja? Kënu hatë nga Gota dhe nga Niko. Këte e ka pa parukeri, këte ti. Ja, ja. Eshtë ja tje, shkova e pash flokët me bikutina, shikova se kam një event, sot ta shife me më thonë. Te fejese sa geri, te fejese sa geri. Ky tjetëri së ndijet, ky... A i është më në hejtë, dhe shu e ka. Veç kur se pret, veç kur delu, e Niko. O Niko, po ti që bërë këte javë me Ronello që i bërë stjeva po si refarë? Ma zinjore, ma ka marrë Angela në telefonë dhe ma ta... Ore njëri në qëqërie... Të lutem, mos përmënd asë edhe s'për të marrë në telefonë, thash, okej, asë mos lago fare, ti ishe kus, nuk për... Me kam bajse se të zbulon. Jo, unë thjesht nuk dola fare për kafe. Më sa do dalim, i thash, jo, se t'ka e dhe shdo vine na e shqyqyr që kam na e kotë lirë, më jo më fare, të më zhdukën mua këta, nuk më duan më. Të zhdukën dhe të erdhen të gjithë bashkë. Angela pasta, nga Angela e presë, Angela për zotin vdes t'i bëj këto surprizat njerëzve, njerëzve që i do, edhe do me thëmë më doshë. Tja zemën e i ka shumë shumë dhe më ka dhënë, kjo për mua nuk është surprizë, se kjo për mua është dhuratë, që unë do ta më besoj që ka më të shtrenjtë se çdo dhuratë ditëlindje që bëjmë bashkë dhe këto janë për vit në ditëlindjet e mia, po kjo është e më e veçanta. Kjo është e veçanta. Angela, kjo është më e veçanta. Ta pyes pak ku do e festosh ditëlindjen këtë vit? Ku do e festosh këtë vit? Që të marrë leje, ndërkohë do të ta pres në Ibiza, po. Pas Ibizës do bëjmë një ditëlindje. Po. Tepër të ndershme. O, Miki ose Angela, kush mund ta presi Ronelën në Ibiza, se duhet në njëni që ta shoqëroj. Absolutisht duhet t'i gjej mashtje. Si fillim unë herë do e shoqëroj. Pastaj se ku shpret. Ne të dyja do ikim. Është domethënë është prerë. Unë personalisht uroj që ta presi dikush. Njeriu i surprizave është Ronela, që ti kush ta presi deri në shtator që ka ditëlindjen do gjendet. Tani një pyetje kam, si ishte reagimi i Ronelës, sikurse e prisnit apo? Duke dëgjuar këngën edhe përgjithësisht. Unë faktikisht e dija që do prekej, sepse e dija që do prekte dhe dokumentari edhe gjithë ne. Mm-hmm. Unë me zi kënova vetë njërë se me zi pëmbasha. Dhe e dija që do t'i pëlqente, sepse ishte një surpriz ndryshe nga të tjera, se jemi mësuar ka shumë vënde që i bëhen surprizat tila me shoqe, me shoke me miq, po ky ishte një realizim vërtet i veçantë dhe unë jam shumë i lumtur. Është nga gjëra që ishte Ronela e para që hapi këtë emision kaq të bukur. Mos harro që do vish ne ti pas disa, do vi do të bëni një sekret. Do të këndoj mandje ose. Do të këndoj. Jo, unë dua më bëm kanard më. Do të bëjë një sekret që Angela ka disa sezone që është nismëtarja e shumë programeve që un kam ideuar. Në fakt, është një bash ide im, po. Rogan që më dha e ka Angela, ka qenë në muajin Mani. Edhe u bën bar dhe fal Pacheno dhe po frymzim edhe menduam Ronelën dhe thanë unë do bija para ta hata dhe do marrim Ronelën dhe ta keni bërë me zemër. Ronela mbledh 2 ditë pa përgjigje se kisha pas punë dhe tha, "Po do vi, unë thashë më kërcënoi Anxhe do vi." Ti më duket të bëj një gjë po erdhe. Ishim bashkë të dy. Ishte edhe blonde atëherë. Tash ishte edhe blonde, imagjino tash ç'a bëhet. Ti jam kuqjo. Ronela, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Unë gjithë miqve që kanë treguar disponibilitetin. Jam shumë e bindur që nuk po flas asnjë gjë të saktë dhe të mençur, të formuluar mirë tani. Se më besoni, kam shumë emocione, po sa herë që ndiem kështu, bëj sikur kam shumë humor edhe e kalon me normalitet. Që Ronela duhet të ta cekim se këtu janë vetëm një pjesë e miqve të Ronelës. Ronela ka shumë miq që jetën e jashtë nëpër botën e këto, po do kemi emisione të tjera. Duhesh një album me këngë me nxjerrje. Është tjetër emision ai. Gjithë emisionet. Shumë faleminderit punë dhe gota që ishit sot. Është shumë të bukur, faleminderit shumë. Keni mosh zemër. Nisë edhe këtë muzikë kur dëgjoj. Ne do ta mbyllim tani me një nga hitet e Ronelës. Unë uroj vetëm diçka. E para punës një herë suksese juve. Faleminderit. Dhe urime, sepse keni marrë përsi për të bëni, të jepni emocion, shumë të veçantë artistëve që janë për ditë me emocion, dhe ne diri diku jemi të mësuar me emocionet, dhe
Kur na bëni neve me lot edhe na jepni përshtypje, ta dini që është me sukses dhe uroj që kur të dalu në pension, ta shofim të gjithë bashk sërish edhe njërë në lot nga e para. Faleminderit shumë Ronela. Tani, do kemi mundësin që të shiojmë dhe ne një performancë tënde, të rendesë është dhe njërë zemën të gjithë bashkë. Kam qartë, tani, me ato shikimet e tu. Sa Geri ti rrima rregullet qik me kapin. Je një hyllë, ma peso këtë, ty edhe loti nuk ta prish bukurin që ke. Ne do të alëm ty skenën, si ti pe Angelën, po pa mishtë tu, ne do të shkëm ati tek koltuku, të të shohim ati, të të sëndisim për së largme. Faleminderit edhe njërë që të gjithëve me zemër ju dua shumë. Shokat më vonë. Skena për ty, Ronela. Faleminderit. Skena për ty. Bëjmë në pjesë të tjera, për e dhjetë do jenë lajme. Faleminderit, Ronela. Keep me the door.